Muaji Roz, kushtuar sensibilizimit kundër kancerit të gjirit, vijoi me një tjetër aktivitet në Shkodër. Këtë herë ishte Drejtoria Rajonale e Kulturës që në bashkëpunim me disa institucione mblodhën së bashku për të diskutuar rreth fenomenit të kësaj sëmundje, por dhe parandalimit emra të njohur të mjekësisë si dhe gra e vajza të qytetit. Në luftën kundër kancerit të përgjithësi dhe kundër kancerit të gjirit në veçanti janë bërë arritje të mëdha dhe rezultatet janë goxha të dukshme. Qose ne bëjmë edhe fushata promovuese ose bëjmë diagnostikim të hershëm të kancerëve në përgjithësi, të kancerit në gjithë në veçanti, besoj që rezultatet do të jenë më të mira. Faktor shumë i rëndësishëm është ekspozimi kashi rrezatimeve. Kjo jo vetëm thjesht, për shembull Çernobili është ai shembulli i famshëm që ku ka pas rrezatim janë rritë numrat me kancer gjinit, por edhe tash rritja e teknologjisë ose zhvillimi i teknologjisë, mjetet diagnostikuese dhe përdorimi i tyre pa kriter banë të mutën që të shtohet risku për kancer e gjinit. Të marrin në konsiderat pak minuta nga koha e tyre dhe të drejtohen të poliklinika e qytetit Shkodrës për të bërë mamografin e cila ofrohet të ditë me orare të zgjatura, si shërbim, falas edhe ajo që është më e rëndësishme duke shkuar direkt edhe të shërbimi pa kaluar të mjeku i familjes, duke filluar që me gratë që janë me faktor risku të lartë, të cilat e kanë të detruar të bëjë mamografin. Tu përmendim ato gra që kanë kaluar njëherë një ndollim me një tumor të gjirit ose kancer të gjirit, por qoftë edhe ato gra të cilat kanë familjen e tyre, nënën, motrën apo dhe gjyshen, që kanë kaluar një proces të tillë, duke futur gratë mbi moshën 50 vjeç edhe që kanë gjenetikisht prap faktorin për kancer të gjirit, gratë të cilat janë obeze, gratë të cilat kanë faktor ose kanë duarmpirjen, veset duarmpirjes të alkoolit, gratë të cilat nuk kanë lindur fëmijë asnjëherë, apo dhe ato gratë që kanë lindur mbas moshës 30 vjeç. Muaji i vetëdijsimit të kancerit të gjirit është shënuar në vende të ndryshme të botës çdo tetor, ndihmon në rritjen e vëmendjes dhe mbështetjes për vetëdijen, zbulimin dhe trajtimin e hershëm, si dhe kujdesin për këtë sëmundje që çdo vit merr jetën e 10 grave.